Po a beson që ka jetë mas vdekjes? Nuk di çka të them, s'ku mendu asnjëherë për këtë. Kur nalësh e menon ka njëherë, krejt ato kufoma që i sheh, krejt ato autopsi që i bën, diqysh, a vesh që ka që është, a përfundon gjithë çka që to, a mundet me pas diçka? Kisha do shumë që me pas edhe një jetë të më tejme, me vazhdu. Prap e kini O, me besu në reinkarnim. Të dhemshme me mendu që gjithçka përfundon që ato. Se për shembull shumica e kolegëve tonë që të e besojnë. A din që na jena organizma biologjik, përfundojnë proceset qelizore na vdesim. E për shembull shumë kam qef një obo që të pyetje mjekëve, a menon që ka jetë mas vdekjes? A menon që ki me shku dikun? Jo në kontekstin klasik, a din xheneti, xhehenemi, po çka do qoftë. Kur përballesh me vdekjen për çdo ditë, a ja nis mu tut pak për vete? Jo, sinqerisht, të po vdekjen çdo ditë. Tu e prek nga afër, nuk e kam atë problem të vdekjes hiq. Që as që e mendoj ndonjëherë.